ju jeni ulur me Zotin Meta për të diskutuar mbi pikat e aksionit opozitar, apo do ja lini rastësisë të gjitha kauzat mbi të cilat do ta ngrini këtë aksion në shtator? Faleminderit. Po, një opozitar i vërtet, nuk kemi ulur të them atë që është, a më to apo jo, por një opozitar i vërtet e ka të qartë si dritën e diellit se afera si djegësat nuk mund t'i lëshoj dhe t'i fal kur. Meta është një opozitar i vërtet. Dhe çdo opozitar atë ka. Unë thash, është 4-5 miliard në mbinin absolute Porti Durrësit. Po prap, dokumentat, në përputhje me kreun e akuzës që ka bërë Spaku, janë tek djegësat. Por Spaku është bërë skap, apo snuk, apo ç'i themi, dhe tani duhet qytetarët. Po asnjë diskutim që do bashkëndojmë çdo veprim me Zotin Meta, me partinë e tij dhe me shoqërinë civile dhe me partitë tjera. Nuk ka, është, ne i kemi të hapura gjërat. Ja u themi qytetarëve. Në qoftë se ne nuk bëjmë përgjegjës Edi Ramën për firmën e tij, për vjedhjen e 420 milion dhe livrimin e parave që bën tani që ata janë në ndjekje. E di që bën apo jo? E vërbuën thesarit. E vërbuën që nga, që ta, para dy ditë s'ka liru, pasi protestova. Ajo, Ministrja e Financave, sepse i dilin pagesat që kanë bërë tek Gugalia dhe Zoto, tek ortakët e Edi Ramës. Nuk ka, i kemi të hapura gjërat. I armik i shqiptarve për votën e lirë, i hajdut i të mërshëm dhe të djegësat i e kapur me vjedhjen dorë, do përgjigjesh para shqiptarve. Blokoje sa të duash skapin e partisë.